1. 10 fëmijët më të fortë në botë. 2. Mirë se vini në videon ton të sotme ku do të zbuloni historitë e mahnitshme të 10 fëmijëve më të fortë në botë. 3. Fëmijët janë të njohur zakonisht për lojrat e tyre të pafundme dhe kureshtin e tyre të pafundme, por jo për forcën fizike. 4. Por ka disa fëmijë që mund të surprizojnë botën me aftësitë e tyre të jashtëzakonshme. 5. Ne do të tregojmë historinë e tyre unike dhe rrugën e tyre për t'u bërë më të fortët. 6. Historia e parë është ajo e Giulinës, një vajze 10 vjeçare braziliane që mund të ngrejë pesha të mëdha. 7. Giulia është e njohur për aftësinë e saj për të ngritur pesha që janë më të rënda se ajo, një aftësi e rrallë për një fëmijë të saj moshë. 8. Ajo është një shembull i forcës së vërtetë dhe i dëshirës për të arritur. 9. Të shkosh më tej, na takohemi me Liamin nga Amerika që është i njohur si Hulku i vogël. 10. Përveç se është vetëm 12 vjeç, ai shtjaft të performoj ushtrime që i ka përcejnë moshën e ti. 11. Ai ka një regjim të rrept trajnimi dhe ka demonstruar se mund të jetë i fortë si Hulk, edhe pse është vetëm një fëmijë. 12. Mëtej, le të shkohet në Azinë e Jugut ku na pret një tjetër fëmijë i jashtëzakonshëm. 13. An është një djalë vietnamez i cili, pavarësisht moshës së tij të vogël, ka aftësinë për të ngritur pesha të mëdha. 14. Ai është një shembull i rëndësishëm i asaj se si fëmijët mund të kenë aftësi të jashtëzakonshme nëse janë të motivuar dhe të përkushtuar. 15. Të vazhdojmë me një tjetër histori e cila vjen nga Rusia. 16. Rusia është një vend i njohur për sportistët e tij, por ky fëmijë ka arritur të bëhet një nga më të fortët. 17. Andrej, një djalë i ri rus, është i njohur për forcën e tij të madhe. 18. Ai është në gjendje të ngrit pesha të rënda dhe është një ndër fëmijët më të fortë në botë. 19. Duke vazhduar në rrugën tonë, na takohemi me një tjetër fëmijë të jashtëzakonshëm. 20. Kyle, një djalë nga Australia, ka një forcë që shumë fëmijë të tjerë nuk e kanë. 21. Ai është në gjendje të ngrit pesha të rënda dhe ka një regjim të rrept trajnimi. 22. Ai është prova e asaj se si mund të jesh i fortë në çdo moshë. 23. Vendi i ardhshëm në listën tonë është Kina. 24. Kina, një vend i njohur për disiplinën dhe përkushtimin e tij ndaj sportit, ka prodhuar një djalë me emrin Chen. 25. Chen është i njohur për aftësinë e tij për të ngritur pesha të mëdha. 26. Ai është një tjetër shembull i asaj se si fëmijët mund të kenë aftësi të jashtëzakonshme. 27. Po kthehemi në Amerikë për të takuar një tjetër fëmijë të jashtëzakonshëm. 28. Jake, një djalë nga Kalifornia, është i njohur për forcën e tij. 29. Ai ka një regjim të rrept trajnimi dhe ka demonstruar se mund të jetë i fortë në çdo moshë. 30. Të vazhdojmë me një tjetër fëmijë i cili vjen nga Japonia. 31. Japonia është një vend i njohur për sportistët e tij dhe këtë herë është judo. 32. Judo është i njohur për forcën e tij të jashtëzakonshme dhe aftësinë për të ngritur pesha të mëdha. 33. Ai është një tjetër shembull i asaj se si fëmijët mund të kenë aftësi të jashtëzakonshme. 34. Të vazhdojmë me një tjetër fëmijë i cili vjen nga Franca. 35. Franca është një vend i njohur për sportistët e tij dhe këtë herë është Louis. 36. Louis është i njohur për forcën e tij dhe aftësinë për të ngritur pesha të mëdha. 37. Ai është një tjetër shembull i asaj se si fëmijët mund të kenë aftësi të jashtëzakonshme. 38. Këto janë vetëm disa nga fëmijët më të fortë në botë. 39. Ata janë burim frymëzimi për të gjithë ne dhe tregojnë se sa i fortë mund të jetë njeriu edhe në moshë të re. 40. Faleminderit që ndoqët videon tonë. Mos harroni të na ndiqni për më shumë histori të mahnitshme.